në Shqipërinë e sotme janë bërë kaq të përditshme sa mund të flasim me gojën plot për një gjendje të jashtëzakonshme. Një republik të dramave dhe tragedive të përditshme njerëzore. Shkak kryesor është qeverisja e gabuar. Është qeverisja e dështuar Rama Meta, është varfëria, mbytse, që solli kjo qeveri nga jugu në verit vendit, shtrëngimi i pamëshirshëm i lakut, për mira dhe mira familjen vështirësi, është situata e shturur dhe jashtë kontrollit e rendit publik, shëndrimi policisë shtetit, një bazë skuadronesh kundër qytetarëve dhe kundër rendit publik, është arroganca, poshtrimi dhe pashpirtësia e qeverisë dhe agjensive të saj, që vetëm kërkojnë, vetëm marrin, vetëm shqyen xhepat e qytetarëve dhe vetë qytetarët, nuk japin shkëmbim asgjë konkrete, që do të ndiste shpresën, do të përmirësonte realisht gjendjen e tyre, punësimin, rendin, shëndetësinë, arsimin, cilësinë e shërbimeve publike dhe gjithë shërbimet e tjera për cilat është dhe duhet jetë përgjegjëse qeveria. Asgjë nga këto. Tani, në përfundim të vitit tyre dytë, e ashtu quajtura qeveria e rilindjes, ka një koleksion me shumicë tragjedish dhe skandalesh pa pauza. Pardje një tjetër qytetar, një bashkëshort, një prind, Lazi Nase nga Vlora, i dha fund jetës në kushtet depresioni dhe vështirësie, pamundësie për të paguar faturën e kripur në kushtet poshtrimi rezultatëve të OSHE-s, siç pohuan të afërmit e tij. Kemi shprehur dhe i shprehim ngushëllimet tona më të thella familjes dhe të afërmëve të të ndjerit. Jemi shumë të hidhruar dhe të shqetësuar nga këto lloj reagimesh ndaj të keqes nga qytetarët. Ju kemi bërë dhe ju bëjmë thirrje qytetarëve të kërkojnë mbështetje dhe asistencë nga institucionet, nga gjykatat, nga Partia Demokratike, nga opozita që ka asistuar në mira raste, nga organizatat e shoqërisë civile, nga shoqëria në tërsi. Ju kemi bërë dhe ju bëjmë thirrje qytetarëve të mashtruar, të lënduar, të shpëruar, të zhgënjur, të cënuar dinjitetin e tyre. Që është gjëja më e shtrenjtë që ka njeriu bashkë me jetën. Ta përdorim lirinë e fituar, armën më të fuqishme të njeriu të lirë, të bashkohemi si një trup i vetëm në qëndrime dhe protesta, për t'ju bërë barrikadë e pakëpërcyeshme të skeqes, sepse keqja nuk mund të jetë kurrë më e fortë se e drejta. Sepse ka zgjidhje, ka rrugë dalje, ka perspektivë. Dorëzimi, nënshtrimi e aq më keq vetvrasja nuk është rruga e zgjidhjes. Kemi kërkuar dhe kërkojmë hetim të plot nga prokuroria të shkaqeve që quajnë këtë tragjedi, të mbi faturimit, sorollatjeve, gjithë pretendimeve të tjera që kanë ngritur publikisht familjarët e të ndjerit. Kërkojmë të vijnë para përgjegjësisë ligjore të gjithë personat që në shkeljet e ligjit kanë ndikuar vetvrasjen e qytetarit. Por ne dhe për gjithë njerëzit që kanë ndjeshmëri dhe një vizion human të botës, i ndjeri Lazi Nase meriton plotësisht interesimin dhe reagimin tonë si individ. Por në tragjedinë e tij ai nuk është thjesht një individ. Është më shumë. Është një kategori, një fashë gjerë e shoqërisë shqiptare. Është një komunitet i madh njerëzish në vështirësi që janë vënë në shënjestër të operacionit qeveritar për mbledhjen e faturave të papaguara të energjisë elektrike, ku kërkesat e ligjit ndërthuren selektivisht me paligjshmëri ekstreme, me diskriminim, me shurdhëri ekstreme, me arrogancë ekstreme, me pashpirtësi ekstreme dhe me show mediatik neveritshëm.